Paketa fiskale për vitin 2014 përplas mazhurancën e majtë në Këshillin Bashkiak të Lezhës. Propozimi i Komisionit të Ekonomisë si kërkesa e Partisë Demokratike për shtyrje të diskutimit mbi paketën fiskale për të kërkuar disa ndryshime në taksat vendore dhe krahasueshmërinë me ato të miratuara në vitin 2013 nuk është pranuar nga grupi këshilltarëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët kërkuan miratimin e kësaj pakete. Me një lejë administrative, me komision nuk mundesh me vendos çfarë do të bësh për paketën fiskale. Kjo paketë fiskale është ndër paketat më të mira para sa kam studiuar, duke u mbështetur edhe ligjit për tatim taksat që është aktualisht në fuqi dhe në krahasimish me vitet e tjera dhe sankcionohen gjëra shumë të mira dhe shumë të drejta. Me një herë ka reaguar përfaqësuesi i Partisë Demokratike, një herë azi nën kryetari i Këshillit Bashkiak, Toninul Dedaj, i cili ka kërkuar që të mos përdoret forca e kartonit në raste kaq të rëndësishme, kërkesë e cila u miratua nga shumica e këshilltarëve. Edhe forca e kartonit nuk duhet përdoret në raste të tilla kur ka situata kaq të rëndësishme. Ju bëj thirrje që ta shohim me përparësi dhe ta shohim pa ndikime anësore apo politike paketën fiskale. Ndryshimet për një shtesë në tarifën e pastrimit, parkimit automjeteve dhe vlerësimeve mbi ndryshimet reale të paketës së re fiskale ka përplasur dy partitë e majta qeverisës së të vendit tonë, ndërsa mbledhja e radhës do të zhvillohet pas një jave.